Duhet, nderuar kolegë, t'i japim mbështetje të plot. Autoritetin për informimin, mbi dokumentat e sigurimit të shtetit, i cili është vënë në shënjestrën, në fakt edhe të nëngradës, edhe të bashkëpunëtorit im. Një nëngrada nga SBA-ja i bërë bashkë me nëngradat bashkëpunëtor sigurimit të shtetit, të cilët sot hedhin balt, edhe mbi dy zotëri shumë të nderuar, të votuar nga ky kuvend si përfaqësues të shoqatave të ishpërndjekurve. Ne kemi mbështetur, kemi gjetur një zgjedhje për të gjitha propozimet e ardhura dhe dua që të prezantoj edhe në përputhje me nenin 75-4 të rregullores kuvendit në projekt ligjin që po diskutojmë, të propozojmë një amendament vijues që në fakt e mbështet propozimin e ardhur nga kolegu Ali Bej me disa riformulime që nuk janë ndryshojnë thelbin. Çdo person gëzon të drejtën të njihet me dokumentat e ish sigurimit të shtetit dhe të kërkojë një kopje të tyre në përputhje me ligjin për të drejtë informimit me kusht që kërkuesit paraqesë të dhëna në kërkesën e tij që të mundsojnë lokalizimin e informacioneve. Ne kemi konsideruar hapje e plot e dosjeve për këdo dhe për gjithë secilin pa asnjë kusht. Në fakt nuk është vetëm simbolizmi i ndarjes me diktaturën, por simbolizmi i ndarjes edhe me tranzicionin. Kjo është shpresa me të cilën të gjithë kolegët e mi të nderuar, falënderimi i cilëve historia do t'u jap, e nënshkruan dhe morën këtë iniciativë.